Kalëm tani tek Zaxeli këtu më. Kalëm tek bomba që ka lëshuar Ilir Meta për Berishën. Në lidhje me një kryeministër që duhet ishte konsensual dhe që duhet vinte, por që nuk mund të jetë Berisha. Pjesa e është lëduar po i pjesa po i largohet, e Zotit Meta po është pikërisht sepse ai po e ndjen lagështin që po ndodh. Kujtojmë se ka dhe një hetim. Ka një hetim të brendshëm, por që nuk ka përfunduar dhe nuk kemi një konkludim se cilët persona do të ndalohen, arrestohen apo si do zhvillohet hetimi. Për momentin kemi vetëm rakordime të dosjes. Pastaj të filloj hetimi. Mendoj që ndoshta mund të ketë edhe një marrëdhënie të shkëputur po e lëshon Meta Berishën te një koalicioni që mund t'i bashkohet të Majdës. Mendoj sepse Meta kërkonte me insistim pjesën e marrjes së liderit të opozitës. Dhe ashtu ishin zërat ja i po përgatitej ta merrte dhe do të ishte largimi Bashës, do ta merrte ky dhe Berisha do të ishte mbështetësi tjetër. Kështu që kjo nuk ndodhi, atëherë ai thotë që po kalon nga ana tjetër, nga aty ku ka qenë. Shu e mendoj unë. Nëse lëvizja e Metës, apo lëvizja e Metës, domethënë Meta do bënte ose më mirë ata tre deputetë që ka Meta në parlament do mbante ison e pjesës së ri themelimit. Unë vebas që Ilir Meta sot do ishte me akuzë ose në nënhetim të deklaruar nga ana e SPAK-ut. Fakti do me thënë që po luar midis shumë portash, si që ka fiksim zoti Ilir Meta për të bërë, është edhe një loj geopolitike dhe Ramës i shkon për shtatë kjo histori, sepse në momentet caktuar, kur ai e shikon veten se nuk i mbën dot 71 deputet, e ka normalisht ai është partia majtë. Po, e bën, e ka stërkëmshin gati. Në këtë mes, unë shikoj do me thënë një politik shumë të shumtuar, se do të them një fjalë domethënë që nuk i shkon as podcastit, shumë të shumtuar nga ana e zotit Meta, uroj që këto aludimet që ne nisim unë dhe Mondi këtu të mos ketë asnjë fije të vërtetë, po dyshoj që ka të vërtetë atë. Kjo është pjesë, kjo është një bisedë, neve aludime bëjmë. Po. Duhet dini që zoti Meta është lojtar i fortë në politikë. Është lojtar i fortë. Koha e ka treguar që po. Lojtar i fort në politikë. Lojtar i fort shejtan, domethënë për t'ia futur sa njëri tjetrit, këtë që lojtar fort. Ai është lojtar pikërisht pse është lojtar shkon ande aktë. Dakor, më dakor. Politika është. Por ajo që un nuhas është që heshtja e tij, mos përfshirja e tij në këto, për kraje në momente të caktuara sporadike ndaj zotit Berisha, tregon një ftoje tashmë me të djathën. Meta nuk do të jetë më pjesë e djathës.